Festivali i takimet muzikore të dy botëve u ndal në kalane Gjirokastrës me koncertin përmbylljes të edicionit të 15. Ishte artisti Pjetër Guralumi që për një orë gjysmë interpretoi me violoncel muzikën e Bachut për një publik të përzgjedhur. Nga Kalaja shifet shumë mirë Gjirokastra, arkitektura e saj, por në Kala, në një farë mënyre simbolike, dëgjohet edhe arkitektura krejt e kthjellët intelektuale e Johann Sebastian Bachut përmes suitave të tij për violoncel solo. Është një kënaqësi që unë, si më thënë, ndjej të jem me Bachun, shok me Bachun në këtë sallë ose në këtë muzeum, i mbështetur nga këto institucione dhe pas 40 vitesh kur realisht ka filluar dhe eksperienca ime e parë në mësimdhënie në shkollën e muzikës Gjirokastrës. Ky aktivitet që organizohet nga Argjiro dhe Qendra Event u bëi mundur falë mbështetjes së Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Ky vit jubilar, sipas organizatores Ilda Mara, ka sjellë një fokus të veçantë në rivitalizimin e monumenteve dhe edukimin përmes artit. Kalaja e Gjirokastrës ka qenë dhe ADN-ja e Argjiros. Argjiroja është krijuar pikërisht për promovimin e Kalas së Gjirokastrës në vitin 2007. Kemi rrugtuar nëpër monumente parqe arkeologjike të ndryshme të Shqipërisë, sepse qëllimi ynë është pikërisht riedzimi, sjellja e muzikës, e aktiviteteve të ndryshme në promovimin e turizmit dhe trashëgimisë kulturore shqiptare. Por sigurisht në këtë vit jubilar, siç e thashë në fillim, nuk mund ta humbisnim dhe të mos të mbyllnim festivalin këtu në Gjirokastër ku e kemi nisur. Takimet muzikore të dy botëve ka nisur rrugëtimin në Kalane Argjiros në vitin 2007 me artistët Inva Mula e Tedi Papavrami.